Jo një produkt ushqimor, pra një produkt shtazor që mund të jetë rritur me medikamente ose me lëndë ushqimore të cilat janë me aditiv ose me konservant. Pa glicinë nuk ka kolagjen dhe kolagjeni formohet si pasojë e glicinës, që më së shumti ndodhet tek lëngu i mishit, lëngu i kocave. Luciano, si sintetizohet kolagjeni në organizëm dhe cilët janë faktorët të domosdoshëm për formimin e tij? Pra, çfarë roli luajnë vitamina C, bakri dhe aminoacidet, pra si prolina dhe lizina? Domethënë, ne do ta themi si formohet kolagjeni në trup. Në fillim unë u thash që më së shumti reklamohet se sa shpjegohet. Trupi kur merr kolagjen nga një suplement i rëndom nuk përthithet siç thuhet. Dhe kolagjeni si fillim që të merret si suplement duhet të jetë peptid kolagjeni. Pra duhet të jenë me anë të peptideve. Dhe peptidet janë ato të cilat formojnë këtë proteinë strukturore që formon skeletin e indeve lidhëse, që u jep forcë dhe u jep elasticitet pjesës së strukturës proteinike. Nëse ne marrim kolagjenin si suplement, dihet që nëse stomaku, zora e hollë, nuk funksionon siç duhet, ne atë nuk e përthithim. Më shumë është si një marketing se sa një fiziologji. Nëse ne konsumojmë ushqime të procesuara, ushqime të thata, ushqime me yndyrna të procesuara, përsëri kolagjeni nuk përthithet. Kolagjeni që të merret e zëm, supozojmë dhe marrim shembull sikur u mor si suplement. Ai si fillim duhet të denatyrohet. Denatyrimin e bën acidi hidroklorik në stomak. Acidi hidroklorik çfarë bën? Denatyron lidhjet proteinike ose lidhjet hidrogjenore dhe ionike. Pra e bën pjesën e proteinës që të zbërthehet dhe që të ketë një varg të polipeptideve. E bën pjesën proteinës që të denatyrohet dhe të formohen polipeptidet. Tani këtu, nga polipeptid, oligopeptid, shkoj deri në peptid, është proces shumë i gjatë që e bëjnë enzimat, e bën zora e hollë. Dhe pothuajse shumë suplemente nga farmacia, ato janë përthithjen e kanë më të dobët sepse kanë konservant dhe aditiv. Dhe është e mira që kolagjeni nëse merret si suplement, ne duhet kemi kujdes edhe ushqimin, tretjen, përthithjen, zbërthimin, që ata ta përthithim. Dhe kolagjeni është e mira që të jetë si kolagjen peptid, në forma më të vogla. Ndërsa, pjesa e rolit të vitaminës C, bakrit. Për formimin e kolagjenit, luajnë rol të pandashëm enzimat prolil hidroksilaz, lizil oksidaz ose lizin oksidaz. Lizin oksidaza merr pjesë sepse formon kolagjenin. Prolil oksidaza, prolil hidroksilaza njëkohësisht përsëri merr pjesë në formimin e kolagjenit. Lizin oksidaza ka nevojë për bakër, ka nevojë për vitaminë C. Nëse trupit nuk janë në depozita ose nuk janë në sasi ose nivele optimale, kryesisht zinku, që është i rëndësishëm dhe për anemin, por dhe për formimin e kolagjenit, atëherë kolagjeni nuk formohet. Dhe kolagjeni nuk është një suplement që të përthithet ashtu. Pra, ne po marrim kolagjen për lëkurën. Atë që po pim e dim sikur do na bëjë mirë për lëkurën. Nuk është ashtu. Kolagjeni zbërthehet deri në prolin, hidroksiprolin dhe glicin. Këto më pas formojnë kolagjenin. Në qelizat ndryshme te fibroblastet formohen në mëlçi, në pjesën e mukozave të ndryshme respiratore, gastrointestinale. Pra ai kolagjen që merret si suplement, që të formohet, sepse duhet si fillim të tretet, të zbërthehet, të përthithet, të transportohet në ind ose në qelizën përkatëse. Dhe prandaj, nëse mungon pjesa e kolagjenit, atëherë ne duhet të kemi kujdes me ushqimin, pra bakri që janë kofaktor të formimit të kolagjenit, që kofaktor i enzimës së liziloksidazës është pjesa e bakrit dhe vitamina C. Prandaj nuk mjafton vetëm kolagjen për të plotësuar kolagjenin, sepse nuk është kështu. Atëherë, përveç formimit të kolagjenit, cilat janë funksionet e tjera, Luciano, të glicinës në organizëm dhe si ndikon ajo në sistemin nervor, në mëlçi, në muskuj dhe mbrojtjen antioksiduese? Tani, si fillim, glicina formon kreatinën, që kreatina ishte shumë e rëndësishme për muskujt, siç edhe e dim. Tjetër, formon dhe ndihmon në sintezën e glutationit, që glutationi është antioksidanti më i rëndësishëm që qelizat dhe që mëlçia prodhon. Ajo prodhohet, ky antioksidant prodhohet edhe nga qelizat e tjera, pra nga qelizat e sistemit imunitar, neutrofilet, limfocitet, bazofilet, monocitet, por 80% dhe në sasi më të lartë prodhohet nga hepatocitet ose qelizat e mëlçisë. Glutationi është një tripeptid antioksidativ, glicina, cisteina dhe pjesa e glutamatit. Glutamat, cistein dhe glicin formojnë tripeptidin antioksidativ që quhet glutation. Dhe glutationi ka fuqi përkundrejt viruseve, ka fuqi përkundrejt baktereve dhe është si një ushtar. imunitar, shumë i fortë që ndihmon sistemin imunitar përkundrejt patogjenëve ose mikroorganizmave jo të jo të mirë ose jo të shëndetshëm. Glicina është shumë e shëndetshme dhe për receptorët e GABA-s dhe për receptorët e acetilkolinës. Pra është një forcuese e receptorëve aty. Është stimuluese e sistemit nervor parasimpatik, e qetëson sistemin nervor parasimpatik dhe është njëkohësisht shumë e rëndësishme për ato centralet ose unë i them për bioreaktorët ose për biocentralet inteligjent, për biocentralet enigmatik në qelizë, që janë mitokondritë. Mitokondritë unë do t'i tregoj edhe pas imazhit, që bëjnë të mundur prodhimin e ATP-së, që është adenozin trifosfati, dhe glicina ka një rol ose ka kontribut në prodhimin e adenozin trifosfatit. Glicina ndihmon shumë membranat e brendshme të mitokondrisë. Ndihmon shumë edhe disa enzima në mënyrë indirekte. Dhe glicina zakonisht është aminoacid shumë i vogël, por roli i saj në organizëm për të formuar glutationin, për të për të forcuar dhe për të mbështetur receptorët e acetilkolinës. Receptorët e acetilkolinës janë receptori muskarinik M1, M2, M3, receptorët A7 nikotinik në makrofag. Prandaj, glicina është shumë e vogël, por me funksione shumë të mëdhaja. A ka lidhje glicina dhe kolagjeni Luciano me shëndetin e zorrëve, pra si ndikojnë këto në integritetin e barrierës intestinale, proceset inflamatore dhe rigjenerimin e indeve? Kur ne kemi një grip ose një virozë, adenovirus, Zakonisht preferohet që unë e mbaj mend që nga mosha e vogël që fëmijëve u jepet lëng kockash ose lëngu i kockave mund t'u bëhet pak edhe me disa erëza, por gjithnjë për forcimin e muskujve jepet lëng kockash ose lëng mishi, sepse është burim dhe proteinash dhe burim aminoacidesh, pra proteinat janë ato të cilat zbërthehen deri në aminoacide. Dhe lëngu i mishit është shumë i vlefshëm sepse forcon dhe rigjeneron ato pjesën e barrierës së zorrëve. Dhe patjetër ka pothuajse gjithë grupin e vitaminave B, nga vitamina B1 deri te vitamina B12 dhe aminoacidet të cilat i duhen trupit. Dhe është shumë i vlefshëm në proceset inflamatore. Pra glicina ndodhet tek lëngu i mishit. Glicina ndodhet tek produktet shtazore. Glicina ndodhet tek xhelatina e tendinave ose tek tendinat, artikulacionet e kafshëve, pra tek mishi i qingjit, tek mishi i viçit, njëkohësisht tek mishi i pulës dhe është shumë e vlefshme sepse formon edhe është njësia kryesore dhe themeli kryesor, shtylla kryesore ndërtuese dhe e formuese e kolagjenit. Pa glicinë nuk ka kolagjen. Po nëse merret si suplement, se përthithet, se zbërthehet, kjo është pikëpyetje nga fuqia e acidit hidroklorik dhe nga funksioni i enzimave të zorrës hollë dhe i pankreasit. Prandaj është më mirë që nëse ne duam të marrim kolagjen, ta marrim si peptid kolagjenin, por dhe ta shikojmë sistemin tretës si funksionon. Dhe glicina për sistemet dhe për proceset inflamatore është shumë shumë e vlefshme, sepse njëkohësisht është edhe antiinflamatore. Mirë, do ta mbyllim atëherë si gjithmonë me burimet më të mira ushqimore, Luciano, të asaj që folëm pra glicinës dhe kolagjenit. A është e mjaftueshme dieta apo në disa raste mund të jetë i nevojshëm edhe suplementi? Glicina në fakt janë dhe produkte të cilat ndodhet, domethënë janë shumë produkte që glicinën e kanë. Ë mund të merret, zakonisht glicina është Edhe një molekulë që merret dhe për përmirësimin e gjumit. Glicina është shumë e vlefshme dhe në përmirësimin e gjumit. Një person që ka pagjumësi kronike ose që mund të ketë problematika me pjesën e gjumit, gjumë jo cilësor, mund ta marri glicinën në lidhje me magnezin, pra magnez glicinat, ose glicina mund të merret në formën e pluhurit, powder, e pastër, që mund të përdoret 500 miligram ose 1 gram e holluar në 150 mililitër ujë. Pra në disa raste kur personi mund të ketë problematika me pagjumësinë ose ka një gjumë jo cilësor, mund ta marri. Por gjithnjë është i rëndësishme vlerësimi i shkakut përse është pagjumësia. Burimet më të rëndësishme ne i përmendëm pak më parë, i është xhelatina, është lëngu i kockave, lëngu i mishit, pra produktet shtazore të cilat janë të pasura me glicinë.